Përshëndetje. Stresi këtu vetëm pilota sonë. Sonte janë me mua. Ta morni beshton shqiptar. E kujt është kjo kapele? Edhe që kjo pistolet kari. E kujt janë këto dyja? Kshu jeni mirë. Ta morrin beshton. Nuk na ha kari për kërkon. Mojeni mend. Kjo aty e kujt është edhe kjo kapele? Dhe fresku si për kush rrej sonte? Na jena... Jena meshku i motherfucker. Kush o rrej sonte? O zinjo pihima, kusti! O zinjo pihima, kusti! E, këshore një dhe, kujt ju ka marrë që kjo pistolet në pres? Edhe shkjo kapele, kujt ju ka marrë? E mzina! Piva! Kusti! A shë? E, po shush për tjetë kësi kurp, kur o filmue? A? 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 Prej të lokali që t'kena një, e kujt është kapele adhe jarë qëto? O zinjo, o zinjo, o kjarë! E, këtu ka fatet, kujt është kjo? E, si qa jo? Ja, kjo gjago. Ma e këto? Ja, kjo gjago, se fshia lo. Boj pak me da pak një. Hajt. Edhe jarë pra ta tipa t'jom këthy. Pistoleta o zinjës, pa mon për brez, edhe kapele adhe jarë. Stres. Respekt. Shëndetje, kapitan. Zuar, zuar. Fuck you, motherfucker, ta kena këshky ftyren. Gjithë motre. Ka filmu kamera Max Production. Hajde, mëllë.